Pra, u zbulua që mas 30 disa vjetësh i mëja që nga ky njeri i cili që në mars 92-shit është bërë deputet dhe ju është nënshtruar të gjithë filtrave dhe gjithë komisionet gjitha kove. Që nga i zotit Berisha, që nuk e kaloi gjysma e asaj partis ku isha unë atëhere dhe që tani është këthyër një parti patronazhistës dhe vërtet të sigurimsash apo fuksash, e derin pas kohën e Fatos Nanos e në gjitha kohët, përfshirë edhe kohën e këti autoritetit të tanish. Tani pse bët kjo? Po qëri kushton të këti autoritetit që ga shqetsuar, që të thriste i mën në qofë se kishte, jo bindje, për dhe dyshimin se i mund të ishte këtu që nuk është i mën, për është Ilir Recep Metaj, që ka emër, që ka babë, edhe që ka mi emër. Unë s'jam as president, që të bëj një zhurmë se erdi presidenti,